Në ditën e tyre, Duart Rokiqet i kanë për presidentën. Nxënësit e shkollës fillore Liria në Rahovec duket si janë gëzuar shumë për vizitën që u bëri Vjosa Osmani. Në këtë takim të, ajo foli fjalet më të mira për nxënësit rahovecian. E para se të udhtonte për në qytetin e Rushit, presidentja priti në zyren e saj një grup nxënësish të shkollave fillore në Prishtinë. Edhe atyre ju uroj fillim të mbar në fillimin e këti kapitulli të ri, duke theksuar se betia për dije nuk përfundon kur. Ndonë se jo e pranishme fizikisht, por në mënyrë virtuale, edhe e para e Ministrisë Arsimit, Arbërie Nagavci, uroj nxënësit, mësuesit e prindrit për fillimin e vitit të ri shkollor. Ajo që mori vendim që libra të mos i siguroj Ministria, tha se janë bërë të gjitha përgatitjet e duhura, që të mos ketë të lashe me tekstet shkollore. Në bashkëpunim dhe me komunat e shkollat, ka bërë të gjitha përgatitjet e duhura për fillimin e vitit të ri shkollor 2023-2024. Por për nxënësit të cilët ju rikthyen klasave, e librat nuk i gjetën aty, për drejtoreshën arsimit në komunën e Prishtinës, Besjan Musmuratin, është shqetësuese. Deri më tani ka shumë shkolla që nuk kanë fare libra, por gjatë ditës do të kemi një raport më të plotë, të cilin pastaj do të mund të ndajmë me të gjithë juve në lidhje me furnizimin me libra në shkolla. Në ditën e parë të shkollës, edhe nxënësit e shkollës fillore 7 marsi në Suharik u vizituan nga kryetari i AAK-s Ramush Haradinaj. E hyrja në klas duket se Haradinaj t'i dha emocion, sa që për disa minuta qëndroi ulur në bankën e fundit të klasës bashku me fëmijët. Në fillimin e këtij viti të ri shkollor, agim pati edhe nga kryetari i Partisë Demokratike të Kosovës, Mimli Krasniqi, i cili përmes një postimi në Facebook shkroi për shqetësimet e zhgënjimet e prindërve për mos sigurimin e librave për nxënësit. Por ka shqetësuese situatën me libra nuk e sheh Ministria e Drejtësisë, e cila dërgoi në shkollë djem të saj. Ne kemi bler tekstet shkollore dhe për 2 fëmijët janë bërë diku 130 ca euro, që unë mendoj që edhe pjesa tjetër e mbetur mund të shpenzohet për çanta apo për materialet të tjera. Pavarësisht e lasheve që mund të dalin nxënësve me mungesën e librave, një shtatori për ta ishte ditë feste.